Të vërteta, e vërteta mbetet për të diskutuar cila është. Çfarë ndodh? Kemi Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Po. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë ka bërë një përcaktim të qartë të ndarë midis pushtetit gjyqësor dhe pushteteve, dy pushteteve të tjera, ekzekutivit dhe legjislativit. Në çështjen e zotit Saljani, këto pushtete nuk kanë mandarje të qartë, por pushtetet e tjera komandojnë pushtetin gjyqësor. Pse e them këtë? Flasim për, unë nuk kam asnjë lloj problemi kur një politikan dënohet, kur ka kryer të gjitha veprat e tjera penale, duke përfshirë korrupsion të rënd, vrasje, vjedhje, nuk e di dhe gjitha tjera që parashikon kodi penal, por kallëzimi rrem, për cilën akuzohet zoti Saljani, është për shkak të një deklaratë të tij publike. Dhe këtu është dënuar dhe një gazetar, një kolegu juaj në të njëjtin proces, po atë ditë që po flitet pak. Pra, për shkak të investigimit të një gazetari dhe daljes në selinë e Partisë Demokratike të zoti Saljani me deklaratë për denoncuar një fakt, për faktin që vllai i ish ministrit brendshëm ishte dënuar në Itali për trafik droge, ati është hapur, i është montuar një proces i gjatë në policinë, prokurorinë, gjykatë, mbrapa me prova jo të rregullta, jo siç i kërkon ligji, jo provat mirë fillta për të dënuar një person për një vepër penale dhe sot merr një vit dënim. Nuk është kaq e pastër tha situata. Kjo është e pastër fare. Qafoku, kështu që unë do ta pyes edhe pastaj se ku i ka pikpyetjet e tij qafoku në aspektin. Nëse politika, precedenti rrezikshëm, moshë, nëse politika dënon kundërshtarët e saj, që në këtë rast është një deputet i opozitës me procese të montuara do gjyqësore, atëherë jemi në diktaturë, nuk jemi më në demokraci. Avokat, avokat, a ka mundësi vetëm një fjali? Po, Greta? Avokat, me gjithë respektin, edhe njerë, unë nuk futem të ata që u gëzova, unë u mërzita, sepse Saljani nuk është ai që duhet të shkojë në burg. Kjo Shqipëri politike, ka politikan maskarenjë, zullumqarë që duhet ta kishin provuar ata burgun, jo Saljani. Por ti tani po bën politik, nuk po bën mbrojtje juridike. Jo, s'është politik të miksosh pushtetet. Mos bën një gjë si Kenci, se Kenci mund të çambërisht. Nuk mund të përzihet gjyqësori, nuk mund të përfshihet gjyqësori në betejën politike të politikanëve, se flasim për deklaratë. Po flasim për deklaratë, nuk po flasim për vepër penale. Kush është elementi i veprës penale që ka kryer zoti Saljani? Po s'ka kryer asnjë vepër penale më. Zoti Qafoku. Zoti Qafoku, a mund të bëj një pyetje? Gjykata shkallës parë në vendim thotë, kemi të bëjmë me kallëzim publik. Unë nuk di në jurist Shqipëri të dalin thotë që kallëzimi publik është vepër penale. Ne këtu po bëjmë denoncime publike. Çfarë do të thotë? Jemi në përgjegjësi penale. Kallëzimi, një sekond se ti je jurist, unë jam gazetar, po një gazetar që ka mbuluar drejtsinë nuk është një gazetar që nuk e njeh mirë atë qytet. Prandaj pyeta si gazetar që e njeh drejtsinë. Edhe një herë, Redi, edhe një herë, unë jam pro Saljani, që ta kuptosh logjikën, po unë jam gazetar dhe unë do të bëj pyetjen ty që çdo kush do ta bën, edhe një armik i Saljanit. Patjetër. Ti tani po bën politik. Po s'është pyetja, kush është pyetja? Pse nuk e bën ti Qafoku? Ajo që bën një denoncim, dalë unë marë mikrofonin dhe të them çfarë dua për Edin, jo, kjo nuk është normale. Nuk është çfarë dua, o zoti Qafoku, kush është çfarë dua për Edin? Se po tregon një fakt, ju jeni gazetar, a dilni dhe tregoni fakte gjithë ditën? A del dhe denoncon fakte dhe tregon fakte që ti mund t'i kesh hasur se t'kan ardhur nga burime, nga informacione ndryshme? Edhe njërë, nuk ka dallim në këtë. Për para Saljanit duhet të jenë mira të tjerë politikanë. Po çfarë po diskutojmë pas? Po diskutojmë një gjë. Tani Saljani është një viktimë, është një viktimë edhe e juaja, e juaja do të thonë Partisë Demokratike, jo ju. Jo, më është. Ne kemi çështje që mund të diskutojmë dorë. Tani se po ju mbrojtë politikisht dhe ky është gabimi që po bëni. Të taksi po gjendë lidhi, a është viktim Saljani e Partisë Demokratike? Së pari para se ti jap përgjigjen e pjesës së Qafokut. Duhet të them miku tim Qafoku, pare të di qartë, është dakord me qëndrimin e Saljani, pra është Saljani pa fajshëm për ty, apo jo? Sepse të thuash, unë jam e Saljani, një sekund, të mbaroj, të gjova, të mbaroj, të mos më ndërpres, mos më ndërpres dhe nuk të ndërpres. Pra të thuash, e meritojnë shumë politikantë të tjerë para Saljanit, për këthehet, ka shumë më tepër të këshin se Saljani, po dhe Saljani fajshëm është. Ta është të më thuaj të mua. Cili është faji konkret? Ta i cili është faji konkret i Ervin Saljanit? Doli nga foltorja e Partisë Demokratike, si që dalë dhe unë qdo javë. Bëjmë dhe në bëri një denoncim me zë dhe me figur në emër të Partisë Demokratike. Nxorim me fakte dhe sot ke vajin e ish ministrit,
i cili si pasoj e denoncimit që bëri deputeti Ervin Saljani në 2018-ën shkoi në Itali me një herë me urgjens për të vuajtur dënimin i cili kishte hak ta avuante. Po, u vetë. Më thuaj ti mua, si është e mundur që në vitin 2024, pas 6 vitesh procese, duke fabrikuar prova sepse janë fabrikuar prova, dhe që në seancë të fundit, dhe avokati më taksërën shumë mirë se unë, se është kompetent i fushës, futen, shkresa, dosje, në praktikën gjyqësore, pa respektuar procedurën, ka vetëm një përgjigje. Një instancë gjyqësore, një trup gjyqësore, e cila ka marrë një porosi politike, ku vetë prokuroria kërkon më pak, po gjykata jep më shumë. Gjë e cila ta mbaroj, ku gjykata jep më shumë, tregon vetëm diçka.